Ky vend është një nga vendet e para, sepse duke theksuar më parë që mua më pëlqen natyra, edhe kudo që të jem, preferoj natyrën mbi palestrën dhe pajisjet e luksit. Këtu un kam ardhur që para 7 vitesh që kam filluar shërbimin e parë në ambientet jashtë. Nuk ka qenë kaq e madhe sa që është tani, por ka qenë vetëm një pjesë e pambuluar, duke ditur që temperaturat shkojnë diku te 50 gradë gjatë verës, këtu në Dubai, është një sfidë në vete për të shërbitur jashtë dhe për të ambientuar trupin me temperatura dhe me çdo gjë që të sfidon. Këtu jam shërbit që në fillimet e mia kur kam marrë në Dubai edhe nuk heq ky vend.